Të dashur dëgjues të Radio Maris së Kosovës, qoftë lavdëruar Jezu Krishti. Është ora 12, kodolusim së bashku me ju lutjen e Engjëllit të Zotit. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë zojës Mari. E ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hir plot e Zotit me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. Dhe i bekuar fryti i barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Ja, shërbëtorja e hyjit, u bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë. Dhe i bekuar fryti i barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bë njeri, e banoi ndër ne. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne e shenjtja nën e hyjit, të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e Engjëllit, na e zbulove mishrimin e Birit tënd, Jezu Krishtit, në përmundime e kryq të ti, na udhëhiq në lavdinë e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdëratit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdëratit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdëratit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Të themi një aty një të falimari për shpirtrat të purgatorit. Aty në që e në qelu shetroft e mryt, artë mbretria jote u bëvull nësa jote, si në qelë ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme, na i epsot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Jepu, o Zot, pushimin e pasosur, dhe i shndri drita e pambaruar, pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyi për mëshirë të vet, më kalon në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, tani po vazhdojmë me orën e mesme. O hy më i anëndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdëratit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës 6. Mbreti fort, hyj i vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriçim pajis mëngjesin dhe me zjarë shkëlqen mesditën. Shua i flakët e shamatave, flakë zjarin e dëmprurcve, jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atë tër drejtësi dhe ti birë baraz me atin, bashk me shpirtin ngushëllimtar që mbretroni ndër gjithë shekujt. Amen. Amen.
Antifona e parë. E paqa në ndim të djathën tënde, o Zot, sepse i zgjodha urdhrimet e tua. Psalmi 119. Le të arrit e ti, o Zot, britma ime, më ndriqo mendjen si pas fjale sate. Le të dal lutja ime para fityre sate, më liro ashtu si ma ke dhën fjallën. Buzët e mia do t'a këndojnë këngën e lavdit, sepse ti më mësove regulloret e tua. Gjuha ime le t'a këndoj fjallën tënde, sepse të gjitha urdhrimet e tua janë të drejta. E paqa në ndim të djathën tënde, sepse i zgjodha urdhërimet e tua. E dëshiroj shumë, o Zot, shëlbimin tënd, kënaqësia ime është ligji yt. Do të jetoj shpirti im dhe do të të lavdëroj. Më ndihmo, në ndim do t'i kem gjyqet e tua. U enda po është lartë, por si delja humbur. Kërkoj shërptorin tënd, sepse urdhërimet e tua nuk i kam harruar. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. E paqa në ndim të djathën tënde, o Zot, sepse i zgjova urdhërimet e tua. Antifona e dytë. Mbretëria jote, o Zot, në shekuj të shekujve. Psalmi 45, dasma e mbretit. Rreth mesnatës u dha lajmi, ja dhëndri, dilni për para, thot Mateu Ngjëlltar kapitulli 25:6. Nga zemra më burojnë fjalët e këndshme, kënga ime ja kushtoj mbretit, gjuha ime si lapsi i shkruesit të shpejt. Ti je i bukur, më i pashmi ndër bitë e njerëzve, u zbrazhiri në buzët e tua, prandaj hyj të bekoj për amshim. Ngjeshe shpatën e i, o trimi trimave, vishu me shkëlqim e me madhëri. Për të mbrojtur të vërtetën, butësinë të drejtën, e të mësoj të bëshem nes e gjatha jote. Të mprehta janë shigjetat e tua, në zemrat e armiqve të mbretit, popuj do të bije në nësundimin tëndë. Floni yto hy në shekuj të shekujve, skeptër drejtësie, skeptëri i mbretërisate. Ti e do drejtësin, ti e urren pa drejtësin, prandaj të shuguroj hyji, hyji yt, me vaj gëzimi, që mos këndin ndër shokët e tu. U vjen era mirë, aloeje kasje petkave të tua, në palate ashtë elefanti, harpat të argëtojnë, bia mbretërish janë në përcjelljen tënde, në të gjatë të qëndron mbretëresha, në arë ofiri e ngrirë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Mbretëria jote, o Zot, në shekuj të shekujve. Antifona e tretë. Ja qyteti i shenjt Jeruzalemi i ri, i shkelqyeshëm si nusja për zotrinë e saj. Më vështro o bi, shih e dëgjo, harroje popullin tënd dhe shtëpinë e banesës tënde, atëherë mbreti do t'i pëlqej bukuria jote. Ai është zotria yt, nderoje atë. Populli i tirit vjen me dhurata, për krahjen tënde dëshirojnë princat e popullit. E lavdishme është bia mbretit për brenda, e mbështjel me petk të qëndisur me arë. Në petk alara-alara ja sjelin mbretit, për cilja e saj, shoqet e saja vajza, me areu prin e me brohori, ja po hyrën në palatet e mbretit. Në vend të etërve të tu do t'i kesh fëmijet, do t'i vesh princa mbi mbar dhe unë. Do të bëj të përmendet emri yt prej breznie në brezni, prandaj edhe popujt do të të lavdërojnë në amshim në shekuj të shekujve. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë u fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Ja qyteti i shenjt, Jeruzalemi i ri,
i shkëlqyeshëm sinusja për zotërinë e saj. Leximi shkurtër, krahaso letrën e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 9, rreshtat 26 deri 27. Unë ashtu vrapoj, jo si pa qëllim. Ashtu grushtoj, jo si të gjuaja ajrin. Por e marrë me të keq trupin tim dhe e mbaj nën sundim, që duke u pas predikuar të tjerve, të mos jem i përjashtuar vetë. Lum njeriu që ti e mëson, o Zot, dhe e drejton në ligjet e tua. Të lutemi, o Zot hyjyn, ti i azbulove shënbrigitës fshetësit qëllore, ndërsa po i kundron të mundimet e Krishtit, bëj që edhe ne shërptoret e tu të galdojmë plot gëzim në zbulimin e lavdisate në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjyn. Të dashur dëgjues, patet mundësi që së bashku me ne të lusim Engjullin e Zotit dhe Orën e Mesme. Kisha sot përkujton shënbrigitën rregulltare pajtore të Evropës. E ne juftojmë që të vazhdoni të qëndroni me programet tona të radhës të Radio Marisë së Kosovës, një zëj krishtër në shtëpinë tënde. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.